Ish zëvendës ministra jashtme Shqipërisë Edit Harxhi ka reaguar lidhur me propozimin e kryeministrit Edi Rama për organizimin e një konference të nivelit të lartë për Kosovën dhe Serbinë, ku lidhët e dy shteteve zoleoshin të dilnin pa arritur një marrëveshje. Harxhi ka thënë se Kosova s'ka nevojë për një drejton. Ajo ka shkruar se Kosova është një shtet i pavarur që është njohur nga 115 shtete të botës dhe se pavarësia është zhvullosur nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Ajo ka thënë se Kosova ka nevojë për një burg shtetas dhe për përkrahje nga SBA-ja dhe BE-ja. Kosova nuk ka nevojë për drejton. Kosova është shtet sovran i njohur nga 115 shtete të botës dhe pavarësia e saj është e njohur nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Kosova ka nevojë për një burg shteti dhe mbështetje nga SBA-ja dhe BE-ja, ka shkruar Harxhi, e cila ka thënë gjithashtu se sanksionet e BE-s janë çrëndhuese dhe kundërproduktive.